Mbyll dyqanet kompania njohur e veshjeve. Kompania njohur e veshjeve HDM pritet të mbyll disa nga dyqanet e saj në të gjithë botën, pas uljes së xhiros gjatë këtij viti. Masat janë njohur nga ekipi drejtues i kompanisë, ndërsa theksohet se kanë konstatuar një ulje të xhiros me 4% gjatë këtij viti, gjë e cila po i detyron të marrin masa parandaluese. Kompania ka dyqane në të gjithë botën, përfshi këtu edhe Shqipërinë. Numri I tyre shkon në 4550, por nuk është bërë ditur ende se cila dyqane do të mbyllen.